pse dy telefona? Jo, këta përqëmijës me porosit bëk, e këta adhe me bi, jatë me fëllë vi berë. A përporosit shumë bëka? Jebe pe një furë, se kena këshin se jetë qëfarë. Vetë nëse martëve nga ka me fshis në vi ketë ku vendës. Kër nga ka nëllë policia, ja në nga smutë, ja dishka, në nga si më dhe në shpetonaj. Tani s'ka shku asë një javë, në nga o smujke, ade, minenë o smujke. Tani të shku në firë policin, hajde këshere në nga mas një javë. Pse dy telefona? Jo, këto për qëmis me porosit bëk, e këto adhe me bi, jatë me fëllë vi berë. Jebe pe një furë, se kena këshin se jetë qëfarë. A ke pas telefonata ma shumë prej që a ke njës aktrimit tamë? Po, se dëmon snopi o konë që ma kanë tërgu këtë videon të më këshirë në televizor, të këshirë në YouTube videon të unë, e dhe qështë, ka zesh një farë, dëmon e kom rrujt, këtë i kom rrujt. A ka pas nësë që ke mëndu që të dosh me ndru snopin, numrin së tashtin? Ja, vetë njësë të marë të unë. Vetë nëse marrë të unë, aga me fshisë nëmë, i ketë ku me ndërës. A i të shqirë të më bëna aktor, tash po kam oferta ma shumë. Tash do më në edhe ata x, atë mi kanë hek tash. Tash po mi bojmë plukë, sa kejtë. Cilu plusi më i madhë që ke marrë dhe i tash? A, po, në vijë, ja, përpja, ka dhejë atë rosti në vijë, që më ka dhënë për parësia e gruja, pa, hen, pa, vetë që të më po në televizor. Jo, po, kështë të menu se dhe një në ljave, kam. Jo, mu njejtë, shaj, që më ka dhënë për parësia. Po be, edhe ma shumë për një i ngrot, pa shumë zhëtë, zhëtë, jene po. Apo kjo oferta të mira me femna? Ja, s'po të një dhe rjetë, da. Ja, s'u nga me thonë, se të më kena posa dhe ma herë, ta më... A më ta është me thonë, është një përparësi me më dhe kur delë para televizionet. E ki një farë plusit, ma. Da kjo oferta ma të mira për femna? Që shi edhe? Mirë, të që shi. Këtë shëtë Allah. Kjo është rana me madhe që ke bot tje, po që ke përfitu pe qasaj rana. Po, dhe me mor vesht, ta shkej që i kumë rajt. Halo, nuk ka dollë! Halo, nuk ka dollë që së kumë rajt. Jo, ko rana, dhe me dhonë, ku nga ka nëllë policia, ja nëna smut, ja di shka, nëna si më dhe në shpetunaj. Tani s'ka shku asë një javë, nëna o smujke, ade, minenë o smujke. Tani të shku në firë policin, hajde këshere nëna, mas një javë. Jo, po në qërë, najna, shqiptari jena, vede. Edhe e kena në gjak, dhe më dhonë, edhe në shqiptore këtë hina, dhe më dhonë, rajna se jena përgu, ta sen si jem hit. Dhe më dhonë, vetë e kena. Po, apo që shika, po, më më zëmët, po përgu të kena, që që një ure jam qëtë. Këtë është rana ma madhë që a ki po shumë. Këtë, që tash, halëm të rajnë që ka me qëtë e shvija. Me pi kofë, je bukën ma dha, këtë ashtë në kofë, të kena po me rëndë. Në ma shtrejt anë e ma të lira. Që të tash i aktor, bre? Po bashkë në aktor dëpë tina. Pukare, pukare. Po këtë aktor anë këven, tani edhe në komin qatë pjesë. A kishtë dalë jashtë vendit nëse kishtë pas oferta për aktor? Pa la vje pa. Edhe ty të kshalion, e kshalion këtë asë bëllion kësë uven. Pa mëre. Ka seriali e ko qitë pjesë dhe mund të mesajët që në mësë me të shumë dhe me thonë. Ama kam që e më njerë me provu edhe atje vejtë. Jo, dhe më thonë vesh në aktre, ma ki pun tjera, ama kam që e me provu edhe atje. Qëfar pun e kishe bu ma për zemër? Atje? Pa jara planit së më lojnë migro mu atje. Po që po ta dojnë migro aru planit? Valla, veç gëdet nuk o përsh tani, atje hu e gjojnë e kejt atje. Edhe komplet stopi para shukta për një një se sërë në fare hojri. Ta është të që e të në që shukë jo të është aktore dhe është të punu me një serial shumë të mirë. Që po thuaj se është të fillu mu bu ma i shikumi për mes në nësë fatë. Apo të njojnë ta është ty ma shumë, apo kjo oferta për femna ma shumë? Ju bre, valla ju. Muskoj, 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 muskoj. Që betë dësë që atë një vend gjema? Ta në vështë të gjemë për rëndë. Që betë dësë gjema që atë një vend për një aktor? Ja, këna lutë, për s'pëtër. Nuk jam për të epizatë të sene. Ma shumë e video mirë në me ta. Jo, jo. Esh në për video balë është. Nuk më vilu ma shumë. Me marë ma shumë falë. Po jo, më zukë qëtë, jo. Po valon. Po më genjen. A ti shkot do i e kjo, në veç apo i e kjo. Hesu pizos, ta është këmë stina këtë, hesu të më këtë. Falim dhe e shumë djem. Gjithë këm pas që me pas në qikë, po që ta është jonë fëtu për ty.
kon, tash po thuin bashketit, bashketon 2-3 vjet, këti 2-3 vjet bashketi ura, po ti, ku kje që 2-3 vjet, a shko mu, se dhe mashkuj, o keq, edhe me i tërthuaj, pe i tërthuaj, pe i mashtruaj. A ma e mirë ka qenë jeta këtë në herë, a tash? Pa jeta për atëherë kone mirë, tash për tash është e mirë, a pe tash o pak me mirë. Pse me ndonë kështë? Se ta shtë ti e ketë mirë, atëre, atëre, u konë tash një e me mirë, po s'ko me ka posë. Atër për atër u konë mirë, po tash, është ma mirë. Qëka me ndonë që e ka shkaktu pak zbehjen e dashnis, gove, sot me? Pasha Allahin për aty, zdi që ka me thonë, aty ku në dashnis e ka hu, pesi ke që ke par lufte, gjinja kretjen, nuk janë kërkon të shinkon për. Se pëndu, pëse me ndonë që jenë largu që ka shumë? Po jenë largu e se ka, e kanë qitë kojken përporaj. Se ta qitë shkojken përporaj, se nje asë vdhonë, asë nje kërkonë. Për qëtë? Cëllën pjesë të interesit, po me ndonë që e këqyrin ma shumë, a parja ose që ka ndiku? Parja. Dhe që parja. Sot këqyrë edhe pe i prini me posë interese, lepi i këtë kërkonë, dhe që parja. Sa për respektuam prind në ditë të sotme? Pasha Allahim, të ashtë di që kam në thonë. Mirë, të ashtë kemë bërë që ke respektuat të edhe ata të respektuim, të ashtë të shkujnë. Po mendon që qësh ke botë i ndaj prindve të të kthejt edhe ty të fëmija? Bele dhe haket komë të kështë. Mësë menuin për shemën që ja ke bërë edhe s'ta bërë. A ki fëmi, sa fëmi ki? Tre. Djem apo qika? Djem. A të mungën me pas një qik? Paj, gjithë këm pas që me pas një qik, po që ta shtet ju më fëtuë për ty. Pse? Përshet, së janë që kur përpore, kur kënë rejtë. Qka ka ndryshu tash? Qka me ndën që jënë dalimet e toshit prej atë? Ka ndryshu tash të përkutuën që mund me jetë që për shamë të ifja Gjermonisë, ku me ditur që 2-300 vjetë shtetë, e për mënuen që mu bon së kur ata atje. Së i bon është për mënere. Po me ndenë që ka ndiku që kjo pjesë ma shumë të femra ta? Po gjithë kune edhe të femra të të mashkët. Për gjithësi. Jo është të femra, po edhe të mashkët. Që ka me ndonë të kusht po të rathon ma shumë ditëve të sotit? A femra ta me shkët? Pasha Allahin, s'po gudzoj me punë. Edhe tash edhe femnat nuk jon bashk, se çdo sen, çdo njeri vetë zoti kjo shumë partina nuk gabon, gabon, po për zgjët më zgabon. Për zgjët i ere stvalit më zgabon. Se dhe mashkuj, o keq, edhe me i tërthuaj, pe i tërthuaj, pe i mashtruaj. Që ka pëndikon që lidhjet nuk jenë mos që shëngon për para, është zbejki, farbesimi, dashnia? Po që aja dhe, që aja që ta shkon i ka, ta shpo shuhën gjithë që ka të menisë që ka shef, dhe të një për qëta, delë shef, nuk stabilizuhet sa kërkon që duhet si moshë i si femna. A e kindo një këshilë që kështë më jepë si meshkojve si femna? Ja, loaj, si kom që ka moron këshilë, hejtë veç që shodha zuhet ju në mënë. Në shisho dhe zoti, i ndimon edhe i kanë metë në kërgjë. Edhe që ki. Për këtu edhe mas pari edhe shkujnë pak edhe me tradit familjarë në mësvatit. Gjdo sen që i bohën dëmonë edhe të kësijat edhe të mjërët edhe gjithë shka, këtë shkon tradita familjarë. Tash nuk e këshirë asë qika, asë djali, ka hanë, të kanë, që ka është, shkon, tash përthujnë bashketit, bashketon 2-3 vjetë, për ti 2-3 vjetë bashketit u, për ti. Ku kje që 2-3 vjetë, a shko mu, të në shkullë putër. A ta duhet dy dytë mirë. Jo vesh një, për të dytë. Që ka pone? Barë më skrija, zina më skrija familje. Po, tash, e që shola... Nëse djali të kishë kërku me jetu me të dashurën e vetë, para se mu martu me, pas që shto bashketis, sa e kishë e miratu që të pjesë? Pasha zëtën, unë e kam njërë dytë martuëm. Ata qashtu kanë bashkëtu, ku për ta dyre që... Së pëdin, jo së pëdin për
atë gjem të atë qika. Nuk përti. Shkujnë e rrajnë të nejshë që shuqin. Të në atyuk të martesa, kur të madrë s'ko rrajnë, sa të të në zbuluhen, krejtë, të në përqëta prishën. Zbuluhen, shkujnë e rrajnë, pëmë në moshtë, në qësë se në dhe prishën. Të në dhe prishën aty, veç për, zbuluhen rrajnë. Ka dio shqipë njerë një shatë.